Një kundërshtar të vështirë që përtej nisi se dobët të sezonit pa e merë vetën dhe që nuk duhet nënvlerësuar kurse si. Kështu e ka cilësua trajneri i Lushnjës Artan Bano Kuksin, kundërshtarin e skuadrës së tij për ndeshjen e radhës atë të sesionit që do të luhet në kuadrat e javës së 12. Kemi një transfer shumë vështirë, duke pasur parasysh që Kuksi ka vërtet ka pak pikë, po është një skuadër që për mua meriton më shumë. Ndoshta nga problemet që ka pasur mbas ndeshjes së Kupës UEFA dhe ndodhun në disa gjëra të vogla. Duke u shprehur i kënaqur me kontingjentin e lojtarëve që kanë në dispozicion, Bano thekson se tashmë fokusi është tek arritja e rezultateve me synim mbi jetesën. Fillojmë fazën e dytë, është një fazë shumë e vështirë për gjitha skuadrat, duke pasur parasysh edhe specifikën se katër skuadrat dalin nga kategoria dhe mendojnë që do t'i kapim ndeshjet një nga një. Skuadrën e kemi gati të kompletuar dhe stol kemi. Takimi midis Kuksit dhe Lushnjës do të luhet të shtunën duke nisur nga ora 14.